80 milion dollar të para që do të vendosen në dispozicion të këtij parku për të bërë të mundur që të gjitha bashkitë dhe të gjitha komunitetet e këtyre bashkive që I përshkon lumi Vjosës të mos derdin më ujrat e zeza në lum, që do thot një projekt masiv për kanalizimet në të gjitha këto bashki dhe për pastrimin e dhe përpunimin e ujrave të ndotura.